Prej kohësh përflitet për Butrint Imerin dhe Kiara Titon, dysha pranuar lidhjen vetëm pasi ajo ka përfunduar. Por edhe pse nuk janë bashk, këngëtari ka treguar mbështetje për prezantuesen dhe rrjet i ushtrend. Butrint i shpërndau një imazh nga profili i saj dhe si përvendosi një emoji kurore që ka kuptimin e një mbretëreshe dhe të njëjtin postime ka rishpërndar dhe baba i tij duke marrë vëmendje në rrjet. Nuk e dim se çfarë po ndodh, pasi lidhja e tyre nuk është pranuar asnjëherë, por duket se Kiara gëzon respektin e ishit dhe familjes së tij.